Ligji për shtetësin nuk e ka marrë dritën jeshile në presidencë. Kretari shtetit Bajram Begaj e ka këthyrë në kuvend për i duke argumentuar se si amendamentet nuk morën 84 vota ashtu si që edhe parashikon kushtetuta. Për nga përmbajtja, dispozitat e reja nuk bje në kundërshtime parimet bas të kushtetutës, por ka vend për diskutim nëse merë në konsiderat kushtet e përcaktuara nga Konventa Europiane për shtetësin vëren Begaj. Më të i presidente i specifikon se 4 nga 5 amendamentet nuk kanë marrë votat e nevojshma për të kryuar shumicën e cilësuar prej 3 të pestave të të gjithantarve të kuvendit. Në fund, presidente i shkruan se lehtësirat e prashikuara për shtetësin vlenë analizohen edhe në kontekstin e raportit që kryojnë me parimin e barazis paraligjit.